kemi deklaruar se në fund në përfundim 6 muajve do të kishim një mundësinë për një buxhet shtesë sipas objektivit tonë që shkonte në shifrat e 20 miliard lekëve rreth 200 milion dollar. Dhe që në kuptonte në këtë në tërësi dhe brenda kësaj shume, edhe shkrimin e kontingjencës që ishte vënë si kusht për performancën e qeverisjes dhe për realizimin e të ardhmë 6 muajve parë. Përfundimi 6 muajve parë vërtetoi tërësisht objektivat tona. Sigurisht që performanca që ne demonstruam në këtë periudhë ishte shumë më e mirë nga sa ishte parashikuar dhe nga sa ishte demonstruar nga qeverisjet paraprirëse, por sigurisht mbeti, si thua, ne mbetëm ende me si thua, të motivuar për më tepër. Dhe në fund të këtij 6 muajori ne mundëm që të realizojmë një paketë të re fiskale, e cila konsiston në një ulje të re të taksave. Pasi ulëm për gjysmën e taksën e biznesit vogël dhe ulëm rreth 20% të tatimin në bifitimin që është një taksë korporative, ne mundsuam tani që të ulim në mënyrë të ndjeshme me 1/3 taksën e punës, e cila përbënte edhe objektivin tonë kryesor për të mbështetur politikat e punësimit dhe ulëm një serë taksa të tjera, të cilat synojnë nxitjen dhe mbështetjen e investimeve të huaja dhe të brendshme, duke mundsuar heqjen e tarifave doganore për makinerit dhe pajisjet të gjitha llojeve, sikurse edhe lëndëve të para, lëndëve ndihmëse, sikurse edhe kreditimi njëkohësisht, shtyrja në kohë e pagimit tatimit të vlerësuar për makinerit, pajisjet dhe për lëndët e para. Të gjitha këto masa pra në tërësinë e tyre flasim për një faturë shumë të lartë se sa fatura që ne flasim sot për të shtuar si investime në buxhetin e shtetit. Bëhet fjalë për një shumë për rreth 220 milion dollar efekti i uljes taksave dhe rreth 110 milion dollar kemi të kalimin e tyre në këtë periudhë. Ajo që është evidente është ulja e dukshme e evazionit fiskal, një administrim më i mirë i taksave dhe në tërësi një administrim më i mirë edhe i shpenzimeve, pasi ne ofrojmë sot një paketë shtesë buxhetore e cila te kalon dhe rritjen konkrete të ardhmëve që kemi. Dhe më në fund duket se do të hapet edhe rubineti investimeve. Nëse kanë mbetur edhe pak muaj nga fundi i vitit, a mendoni se afati i shkurtër dhe frika se mos digjen këto fonde do të bëjë që të mos jenë shumë efikase investimet veçanërisht në infrastrukturë që ju keni vlerësuar? Atëherë ne sigurisht që pjesën kryesore të investimeve të fondeve që ne alokojmë në këtë moment i kushtohet investimeve publike dhe kryesisht investimeve në infrastrukturë. Mund të themi se rreth 13 miliard lek, 12.5 më saktë, 125 milion dollar destinohen kryesisht për investime, nga të cilat më shumë se rreth 12 miliard, 120 milion dollar janë vetëm në infrastrukturë. Pushteti lokal, bashkitë dhe komunët do të përfitojnë një buxhet shtesë që është sa tre fishi asaj që kanë ju është programuar për këtë vit. Pra ju trefishohet fondi i investimeve për infrastrukturën. Dhe kryesisht janë mbështetur nga me grante konkurruese do të mbështeten ato projekte të cilat janë destinuar në infrastrukturën rurale, kryesisht në rrugë. Po kështu dhe për investimet e tjera të përqendruara që janë kompetencë dhe varësi e Ministrisë Punëve Publike, janë investimet e akseve rrugore kryesore që përfitojnë shtesat më të mëdha në të gjithë vendin dhe gjithë kjo shtesë që ne japim tashmë është e mundshme të realizohet pasi gjatë 6 muajve të parë nga ana e Ministrisë Punëve Publike janë marrë masat për të përgatitur këtë buxhet shtesë. Në kuptimin që janë çelur një sër tenderash për projektet, janë realizuar projektet për të pasur në konsiderat dhe për të pasur në dispozicion tani në këtë moment. Dhe në disa objekte janë bërë tenderat e rrugëve. Pra ka kohë të investohet dhe të kontrollohet. Pra është e mundshme dhe është tërësisht realizueshme sipas Ministrisë Punëve Publike që në këtë periudhë që ka të mbetur i gjithë ky fond për rreth 130 milion dollarësh të destinohet tërësisht për rrugët. A është e rrezikshme hedhja një sasie kaq të madhe parave në trega? Mund të prodhoj luhatjet monedhës? Është një shqetësim i ngritur, sigurisht që nuk mund të them që hedhja në një moment caktuar, një masë kaq të madhe monetare nuk është me pasoje. Por nisur nga fakti që masa në qarkullim, krahasim me këtë që ne shtojmë tani në këtë moment, nuk janë të tilla që mund të shkaktojnë presionin inflacioniste dhe faktin që vetë Banka e Shqipërisë ka marrë masat për të mos lejuar një tronditje inflacioniste, mendoj aq më tepër që kemi të bëjmë me një periudhë që në përgjithësi krahasohet nga deflacion, nga rënja e dukshme e çmimeve,
nuk mund të shkaktojë asnjë lloj tronditje. Për më tepër, edhe pse këto ditë në këto kohë ka pasur një debat lidhur me inflacionin dhe me mundësinë e këtij inflacioni, mendoj që kjo është më shumë një debat për të pranuar rritjen e normave të interesit në një kohë ku ne kemi rënjet e inflacionit krahasuar me një vit më parë, qoftë në terma mesatare vjetore, qoftë në terma mesatare mujore, por kemi një rritje të madhe të kreditit. Kjo është mendoj thelbi i gjithë këtij debati që bëhet për inflacionin, është fakti që në brenda një viti, në arkun e një viti, ne kemi kapërcimin nga 7.5% të GDP-s nivelin e kreditit për ekonominë private në një nivel i cili sipas raportimeve kalon të 17% të GDP-s dhe mendohet që gjerë në fund vitit të kalojnë nivelin e 22%, pra brenda një vit, brenda një periudhe një vite gjysmë, ne kemi trefishim të kredisë për biznesin privat, çka shikohet me dyshim nga partnerët ndërkombëtar për eficiencën e dhënies së këtyre kredive dhe për, si thash, efektivitetin e këtyre kredive.